Nuk duham ta shohim një shkollë, nuk duham ta shohim për momentin një shkollë, përderisa po tham nuk vijnë ligjet e tjera në fuqi, e cila do të jetë shkollë ku ndoshta me një klauzë do të kishte gjithë njerëz të mbulun. Absolutisht komplet mbulun dhe njeriu për shtypin e parë ta krijoj që mos ta dia është një shkollë në ndonjë vend të Arabisë, apo është në ndonjë shkollë në ndonjë vend të Evropës. Realisht ta afrojmë si temë. Janë dy modele, të cilat Kosova duhet zgjidh të ndjekë. Është modeli perëndimor i sistemit shkollimit, i sistemit institucional të organizimit shtetit, vonjës, ligjeve, edhe ato gjithashtu vinë, gjysa vinë pako, kur fillon procesi integrimit BE, kështu që ne, si Kosovar, jemi midis një zgjedhje, apo dhe me marë një model perëndimor, i cili vjen me disa, ndoshta, pengesa ose ndalesa, ma mirë me thonë, për një pjesë të besimtarëve islam ose diku tjetër, ose ta marrim modelin e lindjes që është më i zakonshëm pe vitit 2000, do të thotë që vjen pej predikuesve islamë. Argumentoja shikuzit, çka pretendon me këtë? Jemi gjithë, si të them, dëshmitar të një lëvizjeje ose aktivizimit politik të islamit. Do me thonë, qajo frym që kam ri në përmjet Marokenve, Algerianve, e tjerve, në përvendet e tjera të Evropës si emigrant, qajo frym është të bartë në përmjet disa predikuzve edhe në Kosovë. Këto mund mos të pranojnë të atë bashkësisë islame, se gjithë mund që ndrojnë indiferent a i kësoj qështje, bëhen që s'pedin, po kjo egzistën në Kosovë. Ani mirë, a mund të bëjnë një pytje pra? Mirë po, ta bëjnë një klasim tjilë me kurbana, kjo është absurd. A shkelje të hynë me nëzans mashkuj? Me një klasë? Shkelje është. Qa po lipin ato në shkollë publike? Po lipin. Një femën muslimane, nuk ka drejt me net, me një mashkull, me një klasë. Em lume e që flume. Dhe me thonë, kjo nuk është qështje, është standardit dhe fesh, është tendenz për islam politik Kosovë. Edhe kjo kërkesë. Ju lutem, a dini më gjithë? Çfarë kemi u bë tash na këtyre kërkesave? Am ju do groja burra ta këtë shtetin me do. Ju lutem, po ju po shiçoni. Ose përzinë sheriautin me kushtetutë Kosovës. Shiçoni, valon me çellim sa. Jo, vallai s'ka gatroj mi po ju diçka po pranën e përkëmit, diçka s'po dënë me pranë. Qofse pranë me bulesë, shkolla ta kishim me pranë me zotëri valon. Një tendencioz është kjo milion. Zotëri valon. Ata profesoreshat me kon veç famna për famna dhe moshkët veç moshkët për moshkët. Zotëri valon. Ju nuk po flasim për islam. Ju lutem, a jeni për kërkesë të islamit, jo për drejtë. Dëgjoni, a jeni të gatshëm të ndëgjoni deri në fund përgjigjen? Ne marrëm vëlla shkolla speciale rahat ju. Rahat na. Dëgjoni, ju do të thonë po tham ne kena edhe mbi 60 raste të tjera që na shkruajnë nxënës të ndryshëm nga Republika e Kosovës, nga fshatra të ndryshëm, ku ata na bëjnë ftesë që tentojmë ndikojmë te prindrit e tyre, sepse ata i kurzojnë, po do të shkoni në klasën e 10 me kush nëse jo e vendosni shamin. I kemi të dëgja, të të vajgora, veç, jo, këto që po t'i them mund vish në Ministrinë e Arsimit dhe t'bindesh. Ne kemi dërguar dhe inspektoratin tërë për ta verifiku në rast në komunën e Shtimës, me një fshat të komunës e Shtimës, ku është verifiku saktësisht ajo që fare diso herë ka shru ajo vojzë, ajo në dzonëce, dhe për cilën ne natyrisht që ndjejmë një keqardhje të tjerë zakonshme. Absolutisht që kanë shkelë të drejtat e njëri. Une që apëdu me cek është që kjo puna e mbulesave është pak problem artificial edhe është i shtym prej qëti islamit politik. Pse? Ta sharej. E para është që ajo vajzë që kërkon me mbules me hinë shkull e është e besimit islam, ajo nuk i lejohet pe besimit vet me hy në një shkull që është e ceka e ma pare ku jënë gjinit e përzime. Do të thëtë një vajzë që i takon besimit islam në qatë fundament, ajo nuk e ka atë kërkes, bëta. Kjo është paka shumë të më thonë, na për respektojnë a që të cupë të kuronit, po nuk për respektojnë a që të cupë, na pëmlojnë a qikën, po pëqojnë a me djemë shkullë. Dë më thonë, që të pak problem kjo në kuptimin edhe vetë islamit si religion, ose dogmës, ma mirë me thonë, të islamit. Po flasë për zbatimin e një besimtari sesit, dhe të qëfëse një femën, një ka dalë, jo po flasën parë. Tani do e keni përgjithë. Po s'ka një dzu, po zhjetë. A lejohet femëna, me një moshkull, pa martu, kjo është një qëndërin pyës,
sepse se qendrën fyes. Çasja juve është domosdoshmë tendencioze. Atë çasja qendrën fyes për mua kur thonë që Islami është pjesë e identitetit. Edhe për mua dhe ajo më në problemin për ashtoni ndërrof shtet se krizë tjetër. Apo kupton? Për ju po. Kështu që unë s'po të them ty me fyri, unë vetëm po tregoj që me Islam nuk lejohet përzimja e gjinive, është vërtet. Po ju po thoni për diçka që nuk e vetëm unë. Kan shku sot kosovar në shkollë të Mlum, Dejsat. Kan shku. Sot jo, ku janë shku? Kan shku plot shkolla. Po sigurisht plot shkolla. E çysh pas sot e pas kish gjet ju me Nala? Lutem. Kur është të nxjerr? Ju lutem. Jo, jo, jo. Po vje kesh. Unë jam shumë i lirë dhe po edhe sinqert. Si sinqert çapo thuni. Sabri, ju lutem. Kosov kur e Mlum janë shkollë nuk është shkuar se është shkuar për jashtë. Çi kjo von realiteti derën që leçi me bojta. Nuk është kërkush që ka problem me ushtru fenë vet në këtë shtet. Sa problem, sa problem. Nuk e ka atë, gjithashtu peçetni.